Zoti i dytë? E një, e një zoti Gashi, edhe besoj që pajtohet. Kauza që është ndërtuar zoti Budiçi, kauzën besoj që më së paku që duhet zoti Kurti të bëj është të bëj kampanjë për ta. E jep një përkraje korrekte, edhe besoj që ata të dytë janë atë sa janë edhe shëndrojnë për kualitetin e tyre. Personalisht në analizën time zoti Baktiri nuk paraqet vlerë shtuar për vetëvendosjen. Është një gabim, e kam thënë edhe qëndroj prapa asaj që është një gabim epik i vetëvendosjes kandidimi zotit Baktiri për kryetar komune, paraqet një problem serioz për vetëvendosjen e të ardhmen. Po, kishte zoti Meta këtu të kishte thonë që ajo fytyra vërtet e vetëvendos. Ai mund të thotë, por unë nuk e them. Po, ka thonë se kryetori i kuvendit që është zoti Konjusha. Është pak të, po, nuk... Hon, kjo është vlera ashtu me vetëvendosjes. Kështu e ka thonë. Ka me vota. Shqip, mune nuk sa e duhet ta them që nuk pajto, nuk pajto, po jo, është unë, po unë nuk jam në vetë vendosje militare. Po nuk fashë, jo, jo, nuk të dojtoj. A të zotit Gjau Kanjusa, po nuk e pas në lezu në falimderi për informatën dhe për postimin e kolegës tonë. Jo, e ka citu me taj. Në citimin e zotit Kanjusa që a ka thonë për zotin Baktiri. Edhe unë e besoj që në qosë edhe zotit Kanjusa e ka thënë një gjatë të tilë, edhe aje ka gabim. Edhe aje ka gabim. Kështu që nuk besojnë që ka ndonjë arsyetim më të madha, po ndonjë pëqasje më të drejtë, se sa të konkludosh që zoti Baktiri nuk është gjedhi e duhur, jo vetëm për vetëvendosjen, po për cilin do subjekt politik në Kosovë. Kras vetëvendosjes, a kanë... Në regull, e kuptuam këtë.